Dhoma e avokatisë Durrës ka reaguar në lidhje me vendimin për bojkot të seancave gjyqësore si pasojë e hartës së re gjyqësore, e cila do të çojë në reduktimin e të gjitha niveleve të gjykatave në vend. Kryetari i saj, Lërval Petani, është prehur se të 224 avokatët e Durrësit janë bashkuar këtij qendrimi për të mos marrë pjesë nga kjo e marr deri të premtet në seancat që do të zhvillohen me përjashtim të atyre që kanë lidhje me masat e sigurisë. Nëse kërkesat e tyre do të anashkalohen, ky bojkot pritet të përshkallëzohet, deklaroi Petani. Një nonsens e ka cilësuar këtë hap, i cili bie ndesh me vetë vendimet e qeverisë që nga njëra anë flet për investime strategjike në Durrës dhe nga ana tjetër mbyll të gjitha institucionet e rëndësishme, duke nisur nga hipotekat deri te gjykatat, përfaqësuesi i mbrojtësve ligjor në Durrës. Dhomat kombëtare avokatisë dhe dhomat vendore të avokatisë janë kundra ndarjes së re të hartës gjyqësore. Dhe për këtë arsye, duke qenë që ne kemi bërë një serë observacionesh lidhe me këtë hartë, ja kemi paraqitur kolegjit gjithashtu dhe Ministrisë së Drejtësisë. Në gjithë propozimet e avokatëve dhe dhomave të avokatisë nuk është marrë parasysh asnjë sugjerim nga kjo joni dhe kolegjia vendosi të miratojë hartën e re gjyqësore po me atë plan që kishim më parë, vetëm me një ndryshim duke ndryshuar projektin vetëm për gjykatën e rrethit Sarand. Në të kullin nga çka deklaroi ministri që janë marrë parasysh propozimet e avokatëve, nuk është e vërtetë, asnjë propozim jo nuk është marrë parasysh dhe në rrethin në komitetin e avokatëve ky ndryshim më tepër është quajtur si një ndryshim që ka të bëjë me komunitetin grek sesa me komunitetin e avokatëve. Dhoma avokatisë duhet ka propozuar që duhet të ndërroj gjykata e apelit mbas raporteve që ka pas kolegjia për ngarkesën e gjykatave. Ngarkesën e gjyqeve në gjykatën e apelit, të cilat ishin mbi normën e caktuar nga kolegjia, që kjo gjykatë duhet të jetë aktive. Kjo nuk është propozuar nga shteti, është propozuar nga kolegjia dhe është shumë në qeveri për të miratuar dhe është në fazën që qeveria duhet vendosë nëse do ta miratojë apo jo propozimin e kolegjisë. Gjithë kjo hartë gjyqësore nuk rregullon asgjë përveç se plotëson një vakum të sistemit të vakant të gjyqtarëve për shkak vetimit. Nga ky bojkot ne presim që qeveria të reagojë dhe mos ta miratojë këtë propozim të kolegjisë të marrë në konsiderat propozimet që ka bërë dhoma kombëtare avokatisë dhe avokatët. Nëse kjo të ankesat tona dhe propozimet tona nuk do merren parasysh, atëherë do merret një vendim nga Këshilli Drejtues i dhomës avokatisë për vazhdimin ose përkazimin më të jetë të bojkoteve. Dhoma avokatisë Durrës është bërë për 224 avokatës dhe të gjithë avokatët e Durrësit janë bashkuar grevës. Është diçka për të theksu tjetër që qyteti Durrësit nga qeveria është marketu fakti që në qytetin Durrës do bëjnë investime shumë të mëdha, do bëhet port i ri, do ketë investime në marinë, pra investimet janë në vlerë mbi 20 milion euro. Dhe në një kohë kur qeveria pretendon që këtë qyteti ti shtoj investimet, ti shtoj zhvillimin, nga krahu tjetër i pakson shërbimet, duke mos harruar faktin këtu që qyteti Durrësit i kanë heqë hipotekën, e kanë çuar në Tiranë. Një pjesë të drejtorisë statimeve ja kanë heqë, e kanë çuar në Tiranë. Pra, nga një anë ne rrisim investimet, duhet ta zhvillojmë qytetin dhe nga krahu tjetër paksojmë shërbimet, heqim gjykatët, heqim hipotekat, heqim drejtorinë të statimeve. Pra, zhveshim institucionet dhe shtojmë investimet dhe heqim shërbimet. Është nonsens, është kundërsens gjithë kjo gjë. Edhe avokatët e pranishëm e cilësuan si të papranueshëm mbylljen e këtyre gjykatave që dëmton të gjitha shtresat. Janë bashkuar gjithë avokatët 100% gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Nuk janë marrë për bazë asnjë sugjerim për nga avokatët dhe nga grupet e interesit. Pse them nga grupet e interesit, sepse nuk janë vetëm avokatët që janë të interesuar në radhë parë qytetarët, ekspertët, psikologët, avokatët, gjithë juristët. Në mbarë vendin ndaj dhe kjo grevë do të përshkallëzohet në rast se kërkesat tona nuk do merren parasysh. Është një gjykatë që ka 7 rrethe në mosgabuam gjykata e apelit, e cila duhet të funksionojë siç ka qenë. Gjykata e apelit Durrës është me një ngarkesë goxha të madhe dhe nuk ishte absolutisht e pamundur që duhet të shkrihej. Ishte gjykata e fundit që duhet mendohet për të shkrirë. Me një gjykatë e apelit do kthehemi në vitin 98 që nuk ka funksionuar për 3 vite me radhë. 95-98 dhe në 98-ën krijuan gjykatat, 5 gjykatat e tjera, 6 me gjithë gjykatën e Tiranës, të cilat ishin efektive dhe eficiente deri më sot. Se grupet e biznesit, grupet e interesit që cënohen janë edhe është edhe biznesi, sepse edhe ai përbën një gam të madhe të çështjeve në gjykatë, që në këtë rast të gjitha çështjet e transferohen në qytetin e Tiranës.
Dhoma e avokatisë Durrës preket në disa gjykata, është gjykata e apelit, gjykata administrative e shkallës së parë dhe gjykata e Kallëvajës. Pra cënohet shumë rënd dhe për këtë ne jemi sot, pasi nuk janë marrë fare parasysh kërkesat tona që gjyqet të zhvillohen këtu, ku është një qytet që prodhon shumë konflikte. Dhe për t'ja u bërë më të thjeshtë, më të për t'ja u sqaruar më mirë, është nëse sot një çështje në gjykatën e apelit donte 3 vjet të dilte, pra të kalonte nga gjykata e shkallës së parë në gjykatën e apelit për të shqyrtuar, ndërkohë që ishin 6 gjykata apeli, kur është një gjykatë apeli, sa vjet duhen për ta shqyrtuar? Pra, por afati i arsyeshëm shkelë kur ishin 6 gjykata, që është 2 vjet shqyrtimi në gjykatën e apelit. Ndërkohë që do jetë një gjykatë vetme, sa do të jetë afati i arsyeshëm, shpenzimet që do të kenë palët për të shkuar në gjykatë, për aksesi i palëve në gjykatë, që është një vendim, që është një e drejtë kushtetuese dhe e drejtë e njeriu, aksesi në gjykatë është në pikën 0.